Përshëndetje, vazhdojmë sot me një temë tjetër, me një skelim tjetër, është teorema e sinusit. Në video tjetër e kemi treguar më çka është teorema e Pitagorës. Çka është teorema e Pitagorës? Teorema e Pitagorës vlen për një trekant që kanë drejt, ku janë të dhënë dy brinjtë e tina, A dhe B, katetrat e tina, mund të gjendet hipotenuza. Kur e gjumë të trijat, tani mund këtu me gjetë kandin alfa, kandin beta, kandin gamma, ashtu kështu, është në dhe shkallë. Qka po në nevojitet teorema e sinusit, kur e kem, po thëjmë, teoremën e Pitagorës. Teorema Pitagorës, teorema e sinusit, teorema Pitagorës, janë dy brinjët janë të njofshme, A dhe B janë njofshme, mund me llogaritësim. Po ndonjëherë, në detyrat matematikë, ndodh që nuk janë të dhënda të gjitha A, B, C, po thojmë, është e dhënë vetëm njëna, vetëm A-ja. Ndërsa të kanë dhënë dy kande, edhe kandi alfa edhe kandi beta. Kur kandin alfa, kandin beta edhe A-n e din, ti ki mundësi duke e zbatu teoremën e sinusit me gjetë brinjën B. Tani, kur e gjumë brinjën B, tjetën mund me llogarit, tani edhe brinjën C, edhe kandi gamma ashtu kështu, se kandi gamma tani është shuma e këndeve të trekanshit të mrenshme është 180 shko, kur e din A, B, alfa edhe beta, gamma është 1 minus alfa beta, tani e llogarit edhe C. Çka thot teorema e sinusit? Teorema e sinusit thot sinusi i kandeve përkatëse, i kandeve rrin me brinjën përkatëse, raporti ty në është njëjtë, domethënë sinusi i qëti kandit, alfa, rrin me brinjën A, raport, sinusi i brinjës i kandit alfa, rrin me brinjën A, njëjtë qysh rrin sinusi i kandit beta me brinjën B, edhe njëjtë qysh rrin sinusi i kandit gamma me brinjën C. Pra, kjo është teorema e sinusit. Këtu është në dy barazime, po kjo zakonisht aplikohet me një relacion. Ja relacioni e parë, ja 1/2, ja 1/3, ja 2/3. Për shembull, në qoftë është e dhënë alfa dhe beta, po dojmë na me gjetë me zbatu teoremën e sinusit, atër kishë mujtë me zbatu qëtu sinus alfa thyë për A, e zavënësën alfën, e zavënësën A-jen, e zavënësën betën, edhe gjindët vetëm kandi, vetëm brinja B si relacion. Po na kena deshtë me vërtetu që kjo se prej kahit për nëzirë që kjo që relacionin sinus alfa thyë sinus beta. Po thujmë, trekanqit mja llogarit suprimën e sipërfaqes. Suprimja e sipërfaqes trekanqit është kur brinjën e shumëzon me qëtlarësin HC, domethënë C herë HC thyje për 2. C herë C. Ose A herë HA thyje për 2, ose B herë B thyje për 2. Tash, pasi që, po thujmë, jënë dhënta A, B, C, ose alfa, beta jënë dhënta, e na, po dojmë e gjetë qëtë HC. HC-ja shka është HC? HC mundemi me gjetë në raport me kandin alfa edhe në raport me kandin beta. Për shembull, çka kemë thonë? Sinus alfa. Sinus alfa është brinja përballë thyje për hipotenuzën. Sinus alfa është barazimi HC thyje për B. Prej këtujt e kem shumëzu barazimin me B, edhe del HC-ja është B herë sinus alfa. Që ku kem B herë sinus alfa? Në të punë e gjejmë edhe
HC-n prej kandit tjetër. Sinus beta është njëjtë, HC thyje për A, edhe rrjedh e shumëzojmë përsëri këtu me A, relacionin, edhe dhe HC-ja barazë me A herë sinus beta. Tash, pasi që anët e majta janë të barabarta, HC janë barabarta, do me thonë edhe anët e djathta janë barabarta. Pra B sinus alfa është e barabart me A sinus beta. Këtu mujmë me pjestu me sinus beta, që kjo bjen edhe del sinus beta këtu. Mujmë me pjestu edhe njëherë me B, B-a bjen edhe këtu del B-a këtu tjetër, do më thonë e kemë sinus beta, kjo me këta bjen, këtu me pjestu me B edhe kjo bjen, tani del relacioni sinus alfa rrin me sinus beta në që shrën A-ja me B. Pra, që kjo është? Sinusi rrin me A, sukur që sinus beta rrin me B. Kjo është, do më thonë, vërtetimi i teorema sinusit. Pse na nevojit e teorema sinusit? Tani, kur të kalojmë llogaritjen e prizmave, për shembull prizmit trekanç, prizmit për me mujt me llogarit syprinën e sipërfaqet, atëherë dohet me ditë me llogarit syprinën e trekançit. Tash, syprina e trekançit ndonjëherë, thash, ka mundësi më dhonë jipën dy kande, edhe nuk jipën dy kande edhe njëra brim, e në basë asaj ti ki mundësi me llogarit syprinën e sipërfaqes së trekançit, do më thonë me gjetë B-n, se syprina e trekançit është A herë HH thyje për 2, B herë HB thyje për 2, edhe C herë HC thyje për 2. Ndonjëherë, po thojmë, janë dhënta kandët, e nuk është dhënë B-ja, atëherë ki mundësi me teoremën e sinusit, me gjetë edhe atë brim, edhe me llogarit, do me syprinën e sipërfaqes. Kjo është pak a shumë teorema sinusit. Ju falenderoj për vëmendjen, shifemi në skarime tjera. Kaloni mirë.